Britania. Mirë, tani do të jemi tek një nga temat tona që ka interes dhe duam të mësojmë më shumë. Do të flasim pikërisht për faktin se si gjatë kësaj fundjave është dorëzuar nga psikologët një peticion, janë mbledhur më shumë se 300 firma, të cilët janë të pakënaqur me drejtimin aktual të urdhrit të psikologut. Dhe ne sot do të kemi në lidhje Skype Altin Nikën, psikolog, por gjithashtu do të jemi edhe me Suela Jahun, edhe ajo gjithashtu le të themi kështu firmëtare e këtij peticioni, madje dorëzuesja e tij. Mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjes. Përpara se ta nisim bisedën, duhet të themi që dita jonë në fakt u vën kontakt edhe me drejtuesen e urdhrit të psikologut, me zonjën Valbona Treska, dhe kërkuam faktikisht që edhe ajo të ishte prezente sot për të pasur një debat konstruktiv. Por sipas saj, sipas zonjës Treska, ajo shprehur se kjo është një çështje që nuk i duhet dhënë shumë zë. Ndaj, edhe ne gjatë bisedës duhet ta citojmë këtë që ka thënë zonja Treska, por që le të marrim pak opinionet e dy psikologëve tanë se çfarë është ky peticion fillimisht, pse ka ardhur. Atër, mu ta nisim me këtë donë me zonjë. Le ta nisim me zonjë Njahë. Po, duke qënë se ne jemi gati mbi 350 psikologë, të cilët në peticionin e drejtuar kryeministrit kërkonim që të gjitha të kërkesa tona të shikoheshin me shumë vëmendje nga urdhri, konkretisht nga zonja Treska dhe stafi i saj. Ma më vjen vërtet shumë keq që sot nuk kemi atë në Skype, nuk e kishim atje në studio, në fakt do doja shumë që të kishim një përballje qoftë like, qoftë edhe në organet ligjore me të, sepse të injorosh 350 psikologë, të cilët i drejtojnë kryeministrit për të drejtat e tyre të shkelura, kjo nuk është normale të paktën për një psikolog edhe për një drejtues. Me këtë drejtimi duam të tregojmë që leadershipi tashmë i zonjës Treska dhe i stafit të saj tashmë ka përfunduar. Në asamblenë e jashtëzakonshme që ne ndërmorëm në janar të 2024-s, ishin plot 557 psikologë, të cilët kërkuam dorëheqjen e zonjës Treska për faktin që jo vetëm nuk i ka mbështetur psikologët, por gjithmonë ka përdorur metoda të cilat sot nuk mund të përdorin në leadershipin tonë. Sepse ti të injorosh pjesën më të rëndësishme të psikologëve të cilët sot po punojnë dhe nuk vjen ti ta kosh, ti dëgjosh. Minimumi është ti të dëgjohen këta anëtarë dhe ne nuk ishim pak. Flas për asamblenë jashtëzakonshme që ishin mbi 557 anëtarë, të cilët e shkarkuam për faktin sepse Valbona vazhdon me një arrogancë të tmerrshme të mos i pranoj kërkesat tona. Kemi ndryshuar statutin e urdhrit. Dhe në peticion ne ishim 350 psikologë. Sigurisht doja të tregoj diçka që ne i mirëkuptojmë edhe ata psikologë të cilët nuk kishim më 550 sepse ustepën dhe nuk mund të dalin dot me emër dhe me mbiemër, por jemi shumë të sigur që me dorëzimin e peticionit në Kryeministri, shpresojmë që gjërat të marrin rrjedhën e duhur kohore dhe shpresojmë që ne të marrim ato që kemi kërkuar. Altin, le të ngelemi pak pikërisht te ky peticion. Ju thoni janë shkelur të drejtat tuaja. Mund të na tregoni cilat janë këto të drejta të psikologëve që janë shkelur? Doja të fusja pak Suela. Nuk e di nëse na dëgjon edhe Altini në këto momente. Ta bërë pjesë edhe ato të bisedës. Altin, na dëgjon? Po, patjetër. Atëherë, po ju pyesja, cilat janë këto të drejta që ju pretendoni që ju janë shkelur? Faktikisht që me marr gjithë procesi ka pas një vimshmëri shkelje, sepse nuk ndodh më herë që çdo gjë është për të thënë kështu rastësisht. Vim që nga momenti fundit në dhjetor, u rritën kotizacionet dhe disa psikologë i kërkuan leadershipit të asaj kohe që të takonin, flisnin, është e drejta tyre dhe realisht në njërë literale kanë gjithë derën mbyllur, i është mbyllur dera duke shmangë çdo lloj komunikimi. Këtë që them unë e din mini psikolog dhe është bërë fakt në komunitetin tonë, është bërë dhe publike fakti që është një dera. Dhe nuk mund është do që të rritësh një tarif që unë e paguj dhe antarë tjerë duke mos u konsultu me antarësin. Dhe si mas një shkreset që ma numrin kënjë këgjash dhe 12.6.2024, avokati popullit i thekson urdhrit të psikologut dhe jep një rekomandim që edhe në mbledhjen e këshillit kombëtar thotë rezulton që është e nevojshme një takim në formën e ditës habur me psikolog për shtru diskutime dhe nuk është bërë një gjatë tjilë. Pra, mos dëgjesa dhe vendosja e tarifa duke mos u konsultu, këtu nuk jena në komunizëm dhe sidomos që janë taksime që ne antartë i pagujnë. E dyta lidhët me edukimin vazhdim. Zoj, aktualisht është një procedim
penal i regjistruar në prokurorinë e Tiranës për leadershipin. Keni prova ju për këtë procedim që keni kërkuar, për këtë akuzë që keni bërë prokurorinë e saj? Absolutisht. Unë në një komunikim, në një media tjetër, zonja ish drejtuese tha nuk ka një procedim, unë po e lexoj, numri i procedimit është 1206-2024, kjo është numri i regjistrimit të procedimit, ju jeni media dhe mund të verifikoni, në prokurorinë e Tiranës, dhe është regjistruar muajin shkurt ose në mars, nuk jam i sigur, po leta lajmë muajin mars, dhe është në hetim dhe jemi pytë në prokurori si persona cilë ne kemi bakë të kalzim, apo persona që kanë DNI para tana. Kështu që kjo qështje e jona ka kalu njëherë në një diskutim me nanesh, njëherë në aspektin formal, njëherë me një asamble, njëherë me shkres, njëherë me kalzim penal dhe fundit me një peticion, sepse leadership i ri i urdit ka ndryshu, asambleja ka fol, është asambleja një që si e ka zhjallë zonjë fjallë dhe ka shkarku, dhe nuk mu të nolin që aktit e asambles që i kemi këtu të notarizuar nga noteri publik që ka keni pranishë në asamble, të thuhet që nuk i njo, por nuk ja ka kërë në gjykatë. Është një sojësi me shkarku nga puna, dhe ti thunë, nuk e një shkresën e shkarkimit, nuk e qoja si në gjykatë, asë të përgëri, po jam këto dhe nuk një atë gjënë dhe nuk e një këtë realiteti. Kjo është shmenduri në një shtetë demokratik. Zonja Jaho, po shia pak që urdhri i psikologut është krijuar pra si grupim në vitin 2017 dhe pastaj më njëherë pas 2 vitesh ka marrë një certifikim të rëndësishëm nga organizatat ndërkombëtare, që do të thotë puna ka qenë duke patur progres dhe pastaj në një pikë erdhi rënja apo problemet kanë qenë të vazhdueshme që prej fillimit. Unë do thoja që një ndër problemet më të mëdha të atij institucioni tashmë ish presidentja zonja Treska, pavarësisht mënyrës se si është paraqitur me të gjitha aktivitetet që ka bërë, nuk ka pyetur antarësinë. Dhe një drejtues që nuk pyet antarësinë dhe nuk pyet antarët e Këshillit Kombëtar. A i dini ju që kemi një antarë të Këshillit Kombëtar që menjëherë pas asamblesë jashtëzakonshme dhe dorëheqjen? Pse? Se nuk u mbajt përgjegjësi. Domethënë, në momentin që ne dolëm kundër, të tërë ikën nga përgjegjësia dhe të nga nga tjetër në dalin certifikime dhe aktivitete, kur ti këtu në Shqipëri ke 350 psikologë që i drejtojnë kërë e ministrës, sepse çështja ka ngelur në një ngërsh të paparë. Me thënë, psikologë të cilës kanë pak në esti me mënyrën e leadershipit, dhe nga nga tjetër, kemi një urdhër që në asamblen e tyre ishim më pak se 90 vetë. Pra kjo është vërtet një paradoks shumë i madh dhe mendoj që të gjithë ne duhet të ndërgjegjësohemi dhe të marrim masat e duhura që në këtë situatë nuk mund të vazhdojë dot kështu, sepse preken qindra psikolog të cilët kërkojnë patjetër se largohet nga zyra zonja Treska, sepse me vullnetin e tyre të plot, sepse në mënyrë demokratike, në mënyrë transparente, ne tashmë kemi një drejtues të ri. Meqense zonja Treska na injoroi, nuk erdhi as në takimet e asamblesë. Pra ne jemi antarësia. Urdhri psikologut nuk është një president. Urdhri psikologut në çdo institucion nuk janë antarë të Këshillit Kombëtar. A mund t'i pyes për diçka? Sojla, për ta vazhduar dhe debatin, kush e zgjedh presidentin e urdhrit? Del nga asambleja? Antarësia. Pra ajo asambleja që edhe ka shkarkuar tani, apo jo? Asambleja, po. Okej. Dhe për ta, meqense nuk e kemi zonjën Treska në debat, por le të citojmë 2-3 deklarata që ajo ka bërë. Ajo thotë që urdhri vjon punën me normalitet, pra është gjithçka normale. Problemet institucionale që psikologët kanë ngritur si shqetësim nga janari janë zgjidhur, por në rrugë institucionale në bashkëpunim me ministrit e linjës dhe disa shqetësime po vjojnë ende të ndiqen. Pra, sipas saj gjithçka është normale, nuk ka asnjë problemi, gjithçka po ndiqet nga ministritë e linjës, nga institucionet përkatëse. Ju si do t'i përgjigjeshit atyre, Altin? Po. Para punës së herë, një person i cili jeton në një botë imagjinare dhe hall po 700 psikologë që mlidhen në 2 asamble, bajnë shkresa, janë 348 firma që janë shumë me peticion dhe i mohon aktet notariale të shkarkimit nga organi me lartë që është asambleja me da
datën 3 vjeti pari 2024 është akti i shkarkimit me gjithë antarësin, listat dhe regjistrat e 295 antarëve, 400 antarë që ishin tek e para shkresat, o jemi çmendur ne, o çmend dikush tjetër. Dhe duhet ta dini edhe një fakt që është shumë i rëndësishëm. Ju mund thoni, urdhri psikologët nuk ka organ kompetent. Si mas ligjit për profesionet e lirë, unë i kam bërë dhe një email ministrisë së shëndetësisë, që urdhri e quënë organ kompetent, si mas ligjit 40-2016, për një psikologët, ministria nuk kështë organ kompetent për urdhri. Asamblea Kombëtare është organi më i lartë. Ai mbledhet në dy forma, o kur e thret pjesa presidentit, o kur vetëm lidhet. Dy herë vetëm lart, që nuk ka ndonjë histori të Republikës së Shqipërisë, që në profesionet e lira me umlal. 400 psikologë në janar, 295 në maj, 348 firma këtej. Vazhdojmë të citojmë zonjën Treska. Po, sepse pak më parë na tregoi edhe për kallëzimin që është dorëzuar në prokurori Zodinika. Ndërkohë nga ana tjetër, duke qenë se ne kemi mundur ta kontaktojmë zonjën Treska, ajo thotë që nuk ka asnjë proces ligjor të hapur ndaj saj. Pra, gjithkohës është duke ngulluar gjithçka. Nuk të vjen zonja Treska në një përballje live. Përse? Nuk i vjen, sepse tashmë për të është një kallëzim penal në prokurori për shpërdorim detyre. Pra janë 350 psikologë të cilët e akuzojnë atë për shpërdorim detyre. Kjo është një çështje shumë serioze. Si mundet të vi live ajo? A nuk erdhi në asamblen kombëtare? A i kuptonin do më thënë në çmëndurinë të cilën pëndodhemi në si institucion? I ignoron në formën më arbitrare vendime që asambleja jashtë zakonshme vendosë. Ajo thot që ju jeni një grup minimal i vogël mbi gjitha. Që nuk përfaqëson interesat e të gjithë psikologëve, duke qenë se janë rreth mbi 1000 psikolog. Çfarë duhet të themi për këtë? Dhe që jeni ju pasqyroni thjesht, le të themi kështu, interesat tuaja personal dhe jo, le të themi, nuk përfaqësoni gjithë psikologët. Pra po citojmë atë në mënyrë që të jemi edhe sa më koherent edhe t'ju vendosim përpara këtyre deklaratave. Faktikisht do kisha dashur që të jetë një ballaf, sepse ballafaqimi nuk është disfavor, është rritje. Nëse do ta kishim ball për ball, nuk do kishim nevojë të marrim deklarata copsa. Në rast se po marrim një rast hipotetik, unë ju dhash numrin e procedurës, ju mund ta verifikoni në prokurorinë e Tiranës, a është apo nuk është ky lloj i regjistruar ky procedim, dhe unë mund dal edhe një herë dhe nëse nuk është e përgjegjshme ka si problem. Nëse s'është, ju lutem shkoni dhe komunikoni me zonën sepse ndoshta nuk ka dieni për këtë pjesën e procedimit. Megjithatë, të mohosh në mënyrë të vazhdueshme ekzistencën e fakteve ku vetë media ka pasqyruar, gjithë aktet janë certifikuar nga notari publik dhe këto akte nuk atakohen në gjykatë dhe i mohon, tani kjo është në kushtet e çmendurisë absolute. Në rast se aktet e asamblesë dikush nuk i pranon dhe i çon në gjykatë, jemi dakord. Deri në këtë moment nuk janë atakuar, që do të thotë kanë hyrë fuqi aktet. Ne nuk mundemi që nuk e njoh xhoben e makinës, nuk e çon në gjykatë, por nuk e njoh dhe rri kështu në plus teknia dhe them nuk e njoh. Nuk ekziston kështu në shtetin ligjor. Ne kur kemi pas pjesë ankesash, ja kemi thënë edhe mbladhje. Unë kam kanë antarë fili, ja kam thanë balë për balë mbladhe, ja kam thanë në shkrim, ja kam thanë në asamble, ja kam thanë edhe në kalzim penal në prokurori. Pra, ja kam bërë dhe kërën të eme si qytetarë. Ju po nga të regoni pak me erët që ju e keni shkarkuar atë dhe keni zgjedhur ndërkohë një president tjetër, apo jo, cili është ai? Kjo, atëherë, zonja në fjallë është shkarku në asamblet e janarit me aktë notarial, dhe është gjallë president i ri, Altin Nika, me 18 maj 2024, me 295 vota, dhe është akti notarial i noterit në datë 23. Pra, jeni ju, zonja Nika, po. Okej. Dhe prej sa kohësh jeni të shqetësuar për këtë problematikë? Pjesa problematikës ka marrë rjau në mënyrë të vazhdueshme, nga jo që ka vunë qërshia mi tortë, kur më shkupa? Në një që është vendosja e tarifave, jashtë zakonshme, të larta të Këshillit Kombëtar, duke mos pyet antarësinë. Në 10 orë është rritë kotizacioni. Dhe kotizacioni, unë kam tenë antarë Këshillit, dhe kam i vetë një me votë kundër, 1.10 me 1. 1.10 antarë kanë votu rritën, unë kam votu kundër.
pa ditë se çfarë do ndodhin nesër dhe më pas. Dhe rritja e tarifës në vetveti pa u konsultuar, pa pyetur. Trajnimet me ASCK-n, që është një end që kemi bërë kallëzim në prokurori, deri në këtë moment ne kemi bërë trajnimet e urdhrit në mënyrë të paligjshme. Shkresa bashkëqeverisë, nëse më lejon që ta lexoj, thotë aktual shkresa e bashkëqeverisës me 21 dhjetor 2023 thotë aktualisht sot urdhri psikologut po zhvillon trajnime me kredite në një proces të ngjashëm i cili sipas legjislacionit me fuqi nuk është akredituar nga ASCK. Dhe kjo ka sjell kosto dhe paçaci të psikolog. Me konsiderat dhura bashkëqeverisës. Gjitha aktet i kemi ndalë dhe i kemi qurë në prokurori dhe kemi bërë detyrën tonë qytetare. Që ose një person nuk do në me i pranur që është ati. Sojla, ju ndërkohë në te kërkesa tue, ose ajo që bie më së shumti në sy, ju flisni për dinjitetin e psikologëve. Ku shkelur konkretisht dinjiteti juaj në këtë, gjatë kësaj periudhe të paktën debatesh? Dinjiteti i psikologut, i çdo psikologu në të gjithë Republikën e Shqipërisë, sot që po flasim sigurisht është për to. Për faktin që ish presidentja injoron kolegët e vet dhe nuk ka injoruar pak, po 557 anëtarë të Asamblesë Kombëtare dhe 348-350 psikologë që ju drejtuan kryeministrit për një ngërç që ajo nuk po ballafaqohet. Ne mezi po e presim të ballafaqohet me faktin, mezi po presim një dialog, një mënyrë komunikimi, sepse shumica e psikologëve kanë ngelur në një ngërç i cili sot nuk po dalin dot. Mund të themi një ndër gjërat më kryesore. Shumë psikologë që janë drejtuar provimit shtetit nuk janë kualifikuar dhe vazhdojnë të punojnë. Ndërkohë ka psikologë të tjerë, të cilët mezi po presin të drejtohen provimit të shtetit, por vetëm për shkak të një koalizore, për shkak të një burokracie që zonja Treska ka ndërtuar në statut, që ne e ndryshuam në statutin e Asamblesë Jashtëzakonshme, ju heqet e drejta plot 600 praktikantëve sot në të gjithë Republikën e Shqipërisë të mos marrin licencën. Kjo është absurde. Ja se ne i drejtojmë kryeministrit edhe një herë, titull, jam shumë e sigurt që kryeministri i Shqipërisë, zoti Edi Rama, jam shumë e sigurt që ka lexuar me shumë vëmendje dhe ne mezi po presim një ballafaqim, një mënyrë komunikimi që të zgjidhet një herë për gjithmonë e gjithë kjo problematikë. Çfarë prisni prej tij? Është Suela, çfarë prisni konkretisht? Çfarë përgjigje? E para presim të dëgjohemi, sepse nuk kemi dëgjuar nga zonja Treska, nga të dy asamblet që kemi ndërtuar, sepse ne jemi e gjithë asambleja e urdhrit të psikologut, dhe pjesa tjetër, të gjitha shkeljet të cilat i kemi me dokumentacion, ne tham pak, sepse aq ishte edhe minutazhi kohor këtu, por janë aq shumë shkelje. Ka aq shumë pak kënaqësi, ka aq shumë psikologë të cilët vërtet ju bargu shpirtin në majtë të hundës me leadershipin e Treskës. Por ajo që ju thatë edhe pak më herët, në ra në sy, ishte fakti që shumë nga ta që mendojnë si ju, ju thatë nuk duan të dalin për para kamerës apo publikisht. Nga se kanë frikë? Qëfar i të rëmbën? Po, edhe këtu duhet të ndalesha në pak, sepse jo të gjithë e kanë kurajën dhe guximin të flasin, dhe të kërkojnë ato të drejtat e tyre të cilat janë shkelur. Po pse çfarë do ndodhte nëse do ta bëjnë? Shumë psikologë tashmë janë në ministrin, punojnë në ministrin e shëndetësisë, në ministrin e drejtësisë, në ministrin e arsimit, pra nuk duan të kenë problematika me punën, nuk duan të dalin në sy. Ne jemi kuptojmë dhe këta kolegë, por jemi shumë të sigurt që ne nuk jemi 350 në peticionin që drejtuam kryeministrit, jemi shumë erë dhe më shumë. Me të atë, zotini ka, ishtë interesant këtë fakti që jeni presidenti shpalur dhe që po punoni në hije, kështu si ata krymi qeverit në hije, me sa duket, e? Faktikisht, aktet notariale dhe gjithë procesi është ka qënë ligjor dhe ka qënë i pranishëm noterit dit, aktet i kemi dorëzu urdhit të psikologut originalit, i merte drejta që ti qote on gjukat ose në prokurim, o t'hini me Lënburg, në rrasë se kemi në një problem tonin apo një gjanë që së funksionon, deri në të momente, aktet në mënyrë ligjore nuk janë ata fuqë, që kanë një fuqi mejherë. Dhe normalisht për këte një kemi bada një kalzim. Dhe do të themë dhe një detajnë që ose më lejoni, flasim me numrat pakëm. Në dy asamblejë, në asamblejën e parë kanë qënë rreth 400, në asamblejën e dytë 296, dhe në kurrik, ish dojtu se unët, bani një asamblejë për me kalu bugjetin, konkretisht me 5 kurrik, 2024, dhe si mas një proces verbalit të urdhrit të psikologut, të pranishëm kanë qenë 116 antarë. Është proces verbali i prodhuar nga drejtuese apo nga kjo kaste paligjshme e urdhrit të psikologut. Sa do të kishin që në fakt për ta miratuar atë buxhet? Pak
praktikisht buxhetet të gjitha duhet të kalojnë me shumicë votash tet, pra nëse flasim që ka më shumë merak, që jo po janë 1100, si mund të kalohet buxheti me 116 veta. Kështu që këto janë dokumentave, në gjithë aktet, në gjithë procesi është certifikuar thashë edhe herë nga noteri i cili marr përgjegjësinë autenticitetit të akteve. Në rast se ne ishim çmend dhe kishim luajtur mesh me banë gjatë të paligjshme, do kishim shkuar në prokurori dhe do na kishte çu me shumë dëshirë, siç e kemi thënë. Kur ka një shkelje, deri në këtë moment nuk ka ndonjë, kemi përpara një person i cili mohon. Dhe 700 vet, 300 vet, 200 vet, 320 vet, ne nuk kemi çmend o zotëri, ka gjana që nuk qëndrojnë në këtë pjesë. Ajo është shkarku dhe normalisht mos njohja e këti akti është pjesë e vullnetit personal dhe përgjegjësia ligjore është pjesë personale e saj. Suela, edhe diçka të fundit lutem, pak më parë ne po flisnim me gazetaren ton për zgjedhjet që duhet bëjnë maturantët tani për degët e universitetit. Çfarë duhet mendoj, si duhet ndihet një maturant që ka ndërmend të zgjidhë degën e psikologjisë? Dhe bëj këtë pyetje sepse më vjen keq që her pas here është nënvlerësuar si degë ajo e psikologjisë. Është pyetje shumë e bukur, më faleminderit për pyetjen. Unë do thoja që si gjithmonë në çdo profesion ka sakrifica dhe në çdo profesion ka ato gjërat shumë të bukura që ti shijon çdo ditë. Unë do të inkurajoja në fakt që të studioni psikologji, nëse psikologjia nuk do të ndihmonte që ti ta ushtrojë si profesion, do të ndihmonte shumë për veten tënde. Kështu që pavarësisht ngërçit që ne kemi, jemi shumë të sigurt që do e zgjidhim dhe ndërhyrja e kryeministrit jam kam shumë besim që sigurisht do të marr drejtimin e duhur. Sigurisht që ne jemi gati, Shqipëria 2024-s është në këtë val të vështirë leadershipi, por unë jam shumë e sigurt që Shqipëria 2030-s dhe në vitet që na vijnë psikologjia do të jetë një profesion shumë i kërkuar thjesht, psikolog do jetë një profesion shumë i bukur dhe ne shpresojmë që ta çojmë psikologun aty ku duhet, ta çojmë siç është psikologu evropian, siç janë psikologët në vendet perëndimore që nuk kanë asnjë lloj ndryshimi nga ne që punojnë fort dhe ne këtu në Shqipëri ka plot profesionistë, plot psikologë të cilët punojnë, sakrifikojnë aq shumë për profesionin, pavarësisht se nuk vlerësohen, nuk ka problem, por ne do t'ia dalim mbarë pjesës ligjore, kështu që unë do të inkurajoja të gjithë maturantët ta zgjidhin degën e psikologjisë, sepse është e fundit fare dhe me ty. Nëse gjithmonë duhet menduar një plan B, se e shikoj që Suela është shumë optimiste që kryeministri do të përgjigjet, po mendojmë dhe një plan B. Nëse nuk do të keni një përgjigje pozitive, çfarë prisni të bëni? Unë garantoj që gjitha hakat i kemi marrë në radhë dhe kjo është një proces i cili nuk do ndalet, sepse nuk mundet një person që ti injoroj në mënyrë të vazhdueshme, siç injoroj dhe nuk e respektoj edhe këtë ftesë tuaj në shumë sinqert për një debat konstruktiv për shërbim publik, sepse kjo që po bani ju është një mirë publike. Ne do të vazhdojmë që të përdorim gjitha format ligjore dhe demokratike që çojmë dinitetin, sepse mos harroni, ne që kemi dalë me fytyrë dhe figurë, majmë dhe përgjegjësinë e qindra psikologëve që kanë votuar, që besojnë që do kishin dashur pjesën e ndryshimit dhe sigurisht që këtë besim nuk do ta shpërdorojmë dhe do ta çojmë deri në fund, pas sa të mundona, pas forcat kemi. Dakord, ne do të urojmë që kërkesat tuaja zbulohen dhe fillimisht merrni edhe një përgjigje drejt për drejt nga kryeministri, pse jo. Faleminderit që ishit në Dita Jonë. Faleminderit, ishim me Altin Mikun, psikolog dhe Suela Jan. Faleminderit, ditë mbarë.